Jemi në hapësirën e intervistës, do të flasim për zhvillimet më të fundit në Kosovë. Kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype zotin Shkodran Ramadani, politologin jor. Ju përshëndes, faleminderit për këtë komunikim me Radio Televizionin Ora. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Sigurisht që interesi për arrestimet më të fundit të ish-liderëve të UÇK-s në Kosovë është i madh. Kjo ka sjellë një situatë të vështirë aty. Cila është qasja ndaj këtyre zhvillimeve të fundit në Prishtinë? Po, arrestimet e djeshme të presidentit të Republikës së Kosovës dhe krejot të Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, si dhe ish zëdhënësi në shqiptarët të Kosovës, Jakob Krasniqi, pastaj njëri nga themelues të ushtrisë shqiptare të Kosovës, Xhep Selimit, është pritur me shumë reagime në Kosovë. Kjo për shkak që edhe pse konfirmimi ka qenë i prishëm, përveç se një grup i njerëzve që kanë shpresuar se akt akuzat do të rrëzohet dhe nuk do të mund të konfirmohet, por që ka qenë e papritshme, ka qenë mënyra si janë arrestuar, mënyra si shtëpitë e tyre janë bastisur, duke krijuar një panik dhe ankth të qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe duke sjellur prapë në televizionet tona pamje të cilat jemi mësuar të shohim shumë para luftës në Kosovë, kur veprimtarë të ndryshëm të çështjes kombëtare arrestoheshin dhe torturoheshin shumë nga forcat e atëhershme të regjimit serb. Por duhet të themi që partitë politike kanë qenë shumë të heshtura në deklarimet e tyre. Kjo lidhet edhe me faktin se gjykata speciale ka qenë shumë ashpër me personat dhe me zyrtarët cilët publikisht kanë denoncuar veprimet e gjykatës, sepse ajo shumë lehtë mund t'i shehë këto si... Janë të frikësuar, po thoni, nga gjykata speciale? Unë besoj që po, për shkak që gjykata shumë lehtë mund t'a lexoj reagimet të ashpra dhe si interferim në punët e saj, dhe këtë e kemi parë edhe me para pak javësh dhe ditësh kur Nasim Aradinaj dhe Hysni Gucati, antarët e veteranë, shoqatës e veteranëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, janë arrestuar dhe ka nisur proceset gjyqësore edhe kundër tyre. Dhe ka një sinjal dhe mesazhe para lajmërime nga gjykata se mund të merren shumë lehtë masa edhe kundër personave të tjerë. Pra, kjo do të thotë që ky është fillimi një vale të gjata arrestimesh që mund të pasojë në vijim, sepse po përflitet edhe për ndryshime, për lëvizje, për arrestime edhe në Shqipëri. Por du të theme që reagimet me gjithat nga qytetarët e Kosovës kanë qenë të shumëta. Shumica prej tyre, ose një pjesë e madhe tyre, kanë shfaqur solidaritet me krerët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, por disa të tjerë, një pjesë jo e vogël e tyre, kanë shprehur madje edhe gëzim për arrestimin e krerëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe ky lajm nuk është i mirë dhe nuk është i hishëm për qytetarët e Republikës së Kosovës, dhe unë besoj që kjo është vetëm vala e parë e arrestimeve dhe mund të presim arrestime të tjera ditët në vijim, javët në vazhdim, sepse nuk besoj që aktiviteti i gjykatës speciale, konkretisht akt akuzat, do të përmbyllen vetëm me këtë kapitull. Dhe mund të shtrihet edhe në Shqipëri aktiviteti specialës? Nuk e di, për këtë jam më pak i informuar, por sa i përket Kosovës, unë e di që tash do të target i gjykatës speciale do të jenë edhe krerët e zonave operative të ushtrisë shqiptare të Kosovës, cilët janë një rang më poshtë se shtabi i përgjithshëm, por si gjithashtu do të përballen me akt akuza nga më të ndryshmet. Sigurisht që këto arrestime patën edhe vendime që të cilat i pasuan, siç ishte dorëheqja e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi nga pozita e tij, ka krijuar kështu kjo dorëheqje një situatë të re për Kosovën, por njëkohësisht edhe një sfidë në aspektin e brendshëm politik. Cilat të shihni se janë efektet e kësaj dorëheqje? Po, në terma afatshkurt, dorëheqja e presidentit Thaçi krijon një vakum institucionalit cili mund të ushqej
destabilitetin politik, për shkak që Kosova tani ka një qeveri shumë fragile, e cila ka vetëm një pakic votash, dhe e cila nuk arrin asëse të bëj një shumic të qëndrushme, e cila mund të ofroj asaj kohezionin e nevojshëm për një qeveri normale. Gjithashtu, posti presidentit në Kosovë shumë problematik, për shkak që kërkohen 2/3 e votës të deputetëve në parlamentin e Kosovës, diçka që është shumë përtej kapaciteteve dhe forcës së kësaj qeverie, për shkak që përveç që kërkohet edhe vota e Partisë Demokratike të Kosovës, që është parti opozitare, partneri kryesor në këtë koalicion Lidha Demokratike e Kosovës nuk është duke mundur që ta bindë aliancën pramarinë e Kosovës që të heshtë dorë nga posti i presidentit. Prandaj, këtu duket që kemi hyrë në një fazë shumë delikate dhe të komplikuar, ku Vjos Asmani, e cila është më e afërt me lëvizjen vetëvendosjes se sa me partinë të cilës ajo i përket formalisht Lidhës Demokratike të Kosovës, do ta udhëheqë nga pozita ushtruese së detyrës së presidentit në 60 ditët e ardhshme. Dhe partitë LDK, AK, Nisma dhe Partia Demokratike e Kosovës do të mundohen që të gjejë një zgjidhje dhe një formulë e cila mund të shmang zgjidhjet dhe të siguroj stabilitetin e duhur institucional. Mirë po, duket që kjo gjë do të jetë vështirë e arritshme, sepse asnjëra palë nuk është duke arritur që ta çojë përpara kandidatin e vet. Për shkak që partitë tjera janë duke refuzuar. Gjithashtu do ta kemi parasysh edhe faktin që në gjykatën kushtetuese është duke trajtuar tashmë veç një lënd për mënyrën se si është votuar qeveria e Republikës së Kosovës para disa muajve, dhe gjykata e kushtetuese shumë lehtë mund të rrëzoj qeverinë aktuale, edhe më tepër të ngrit dyshime, paqartësi rreth situatës politike në Kosovë. Zgjedhjet e para, po, mund ta përfundoni. Unë e shoh që zgjedhjet parakohshme janë shumë të mundshme. Nëse nuk pikërisht këtë doja të pyesja, që nuk e ndërlikojnë situatën më shumë. Janë zgjedhje, po thoni. Vështirë se mund të kemi zgjedhje, për shkak që duhet minimum 45 ditë pasi që ato të shpallën dhe kjo afat është duke u shpenzuar, por pranvera vitit të ardhshëm shumë jo pranvera, në fakt edhe muajt e parë të vitit të ardhshëm mund ta gjejnë përsëri Kosovën në zgjedhje dhe po ashtu të kemi shumë të paqarta një kaos politik për shkak që gjykata speciale është duke prodhuar efekte të mëdha politike e Kosovës për shkak që liderët kryesor të partive të krahut të luftës si duket nuk do të marrin pjesë në zgjedhje, sepse shumë lehtë është të mundur që edhe kreu aliancës për pramarinë e Kosovës Ramush Haradinaj, ndoshta edhe vëllai i tij Davut Haradinaj, pastaj zyrtarët tjerë të aliancës për pramarinë e Kosovës të shkojnë në Hagë dhe kështu lëviza vetëvendosje dhe lidha demokratike të jenë me liderët e tyre, ndërkohë që AK-ja dhe PDK-ja detyrohen që të gjejnë kandidat tjerë për të mbushur kështu boshllëkën që lënë shkuarja e zotit Thaçi dhe zotit Veseli. A është e unifikuar skema politike në vend, kanë të gjithë të njëjtin përkushtim për ta mbrojtur si kaos këtë çështje? Jo, unë nuk po shoh unitet për shkak që kjo është e ka polarizuar skenën politike në Kosovë. Në një anë kemi partitë e dalura nga krahu i luftës, të cilat janë duke u solidarizuar me njëra tjetrën dhe duke e parë gjykatën si të rrezikshme për jo vetëm për politik, për interesat e tyre politike, po për gjithë Kosovën, ndërkohë që Lidha Demokratike e Kosovës e sheh atë si proces të drejtë gjyqësor i cili mund të hedhë dritë dhe drejtësi mbi vrasjet e pasluftës, të cilat kanë prekur edhe antarët e kësaj partije politike, ndërkohë që lëvizja vetëvendosje, edhe pse në vitin 2015 dhe 2014 ka qenë kundër zëshëm, kundër themelimit e kësaj gjykate, megjithatë tani në heshtje është duke e pranuar këtë gjykatë dhe në Kosovë po perceptohet te pjesa e krahut të luftës si aleate e kësaj gjykate dhe kjo është duke ushqyer një mosbesim të ndërsjellë mes dy kombeve,
cilat janë duke perceptua nga pozita, perspektiva, diametralisht të kundërta këtë proces, dhe kjo do të ushqej edhe më shumë polarizim në vitet në vazhdim. Dhe Kosova këtu mund të psoj, sidomos nëse nuk gjejnë një mënyrë për të menaxhuar këto farë divergjenca dhe qëndrime shumë të kundërta. Prandaj nuk shoh këtu ndonjë mund shumë lehtë, nuk jam optimist që palët në Kosovë do të artikulojnë pozicionin politik të Kosovës me një konsensus dhe me ruste përbashkë, por do të vazhdojnë të shohin situatën nga polet të ndryshme që do të gjenerojnë tensione, ndonjëherë mund të jenë edhe shumë të rënda dhe të shumta. Cilat janë skenaret në Kosovë pas këtyre arrestimeve dhe kush shihet pas këtyre trazirave që po zhvillohen në Kosovë? Nuk do të thoja që ka trazira, më tepër është një paknaci dhe një ankth, i cili megjithatë nuk është duke u përkthyer në revolt të dhënshme, e kështu besoj do të jetë edhe në vazhdim. Unë nuk jam optimist se krerët e ushtrisë shqiptare të Kosovës do të kthehen shumë shpejt në Kosovë, për shkak që kjo gjykatë nuk është bërë për të falur dikë, për të amnistuar dikë, por për t'i shkuar deri në fund hetimeve dhe dyshimeve cilat janë ngritur që nga pas lufta e Këndej. Unë pres që këto procese gjyqësore të jenë shumë të gjata, me shumë seanca, me shumë dëshmitar dhe me vonesa të shumta procedurale, cilat do të mund të zgjasin minimum për mendimin tim një dekadë. Sa e dëmtojnë imazhin e Kosovës këto vonesa dhe kjo çështje që mund të shtrihet në një kohë kaq të gjatë? Unë jam i bindur se gjykata speciale do ta dëmtojë pozicionin politik të Kosovës, për shkak që deri më tani që nga basluftëa e Këndej dhe që nga intervenimi i NATO-s në Kosovë, narrativa ka qenë që Kosova është viktima, Serbia agresore dhe për këtë arsye duhet të intervenohet, të ndërhyet në Kosovë në mënyrë që të shmangët një genocid, edhe pse ka ndodhur, por ka mund të jetë shumë e keq, po ashtu pavarësia e Kosovës është shpallur mbi këtë dikotomi, mbi këtë narrativ të agresorit dhe viktimës, ndërkohë që gjykata speciale me aktivitetin e vetë është duke bërë një ndërhyrje revizioniste e cila e rishikon historinë dhe cila përshkllin dhe shlyen vijen mes agresorit dhe viktimës. Dhe për deri sa Kosova deri tash ka është munduar që të kërkoj të pagjeturit e vetë, llogari për viktimat në Kosovë, kërkim falje në Serbisë, tani Serbia besoj që përmes gjykatës speciale do ta ketë në dorë kartën e saj, me cilën ajo do ta luajë rolin e viktimës sadopak dhe ta vështirësoj qasjen, vizionin, strategjinë diplomatike të Kosovës. Mendoni që ta ketë të më të vështirë që ta avancojë përpara agjendën e vetë nga premisa e viktimës, sepse tani më është një proces i cili do të përcillet vazhdimisht me tabloide, me mediumet e ndryshëm të cilat do të shkruajnë vazhdimisht për akuzat, për dëshmitë e dëshmitarë dhe për krimet e supozuara të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe kjo do të hedhë një dritë të keqe, një hije të shëmtuar mbi procesin e shtetë ndërtimit të Kosovës, për shkak që këto krime nuk dhe këto proceset gjyqësore do të instrumentalizohen prej Serbisë dhe kundërshtarëve të Kosovës, dhe ato do të kategorizohen dhe do të akomodohen mbi një narrativ e cila paraqet Kosovën si shtet të ndërtuar mbi gjak të civileve të pafajshëm serb. Pra, pa diskutim që ka një ndikim edhe në dialogun Kosovë-Serbia, apo jo? Jeni dakord me qëndrimin e Ministrit të Drejtësisë, zoti Selimi, i cili tha se dialogu duhet pezullohet deri në një moment tjetër? Unë po mund do të pajtohem, nuk është ndonjë pikë shumë kyçe kjo, sepse pezullimi është i përkohshëm, por dialogu nuk ka alternativë.
dhe Kosova do të përballet me presion të vazhdueshëm që të bëhet pjesë e dialogut dhe të bëhet pjesë e përpjekjeve për gjetjen e një zgjidhje të qëndrueshme për Kosovën dhe Serbinë dhe për gjithë rajonin. Prandaj, unë konsideroj që Kosova po hyn më e dobësuar në këtë proces me një barrë të rënd të cilën deri më tash nuk e ka pasur, edhe pse një gjë e tillë ka qenë duke ardhur. Po keni një reagim ndërkombëtar në mbështetje të Kosovës. Për shembull, së fundmi edhe kreu i Komitetit të Punëve të Jashtme, Eliot Engel, është shprehur se gjykata speciale duket sikur vepron si gjykatë etnike dhe ka kërkuar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kontrollojnë punën e gjykatës speciale. Ju si e shihni këtë qëndrim? Është i mirëseardhur dhe i mirëpritur qëndrimi i çfarëdo miku dhe mbështetje të Kosovës në këtë drejtim. Por Eliot Engel është një zë marginal në skajet e politikës amerikane dhe ai si till do të mbetet një zë i izoluar i cili nuk do të gjej mbështetje tek politikat institucionale të administratës së Bidenit që duket sipas Joe Biden. Për shkak të rezultatit po. Ne e dim që Joe Biden është ka qenë zëvendës president i Barack Obamas, i administratës e cila e ka mbështetur dhe ka sponsorizuar dhe në fakt është siguruar dhe ka qenë garanca e kësaj gjykate speciale. Dhe unë besoj që edhe mandati i saj nuk do të rishikohet, për shkak që edhe në atë kohë ka qenë ditur që gjykata do të merret vetëm me krimet e supozuara të ushtrisë shqiptare të Kosovës, por megjithatë administrata Obamas bashkë me Bidenin ka insistuar dhe këm ngulur në themelimin e gjykatës e tillë, prandaj unë besoj që do të vazhdohet edhe më tej me një mandat të tillë të kësaj gjykate. Gjithashtu unë besoj që duhet të adresohet edhe një fakt shumë i rëndësishëm në Kosovë, i cili është duke e mundësuar shtrembrimin e të vërtetës sa i përket themelimit të kësaj gjykate, për shkak që në Kosovë përflitet shumë se gjykata speciale ka pasur alternativë, duke lënë të kuptohet që kjo ka qenë thjesht paaftësi e shtetit të Kosovës sepse është dashur të ajo të kundërshtohet me çdo kusht. Mirë po, në vitin 2015-14, në kohën kur filluan përpjekjet konkrete për themelimin e kësaj gjykate, Kosova fillimisht ka refuzuar ta bëjë këtë institucion, megjithatë ajo është përballur me një presion enorm, ndoshta më të madhe në pas luftës për themelimin e kësaj gjykatës dhe kërcënimet kanë qenë të qarta edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se nëse nuk themelohet nga Kuvendi i Kosovës, atëherë do të ndiqet rruga e Këshillit të Sigurimit dhe OKB-s, ku antar janë Kina dhe Rusia, dy shtete mund të themi lirisht armike të shtetësisë së Kosovës, dhe në atë rast skenari do të ishte shumë më i keq, për shkak që trupa dhe personeli i prokurorëve dhe gjykatës do të përbëheshin edhe nga gjitha shtetet e botës, edhe nga ato që kanë qëndrim armiqësor ndaj Republikës së Kosovës. Prandaj unë besoj që Kosova ka zgjedhur më të keqen më të vogël. Nuk është që ka pasur mundësi të ketë gjykatë ose të mos ketë gjykatë. Ka qenë e detyruar të zgjedhën mes një gjykate dhe Kosova ka bërë zgjidhjen e duhur duke pranuar propozimin e partnerëve të saj, të Bashkimit Evropian dhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe një koment fundit do të doja, meqense jemi në minutat e fundit, për sa i përket reagimeve që ka shkaktuar në politikën shqiptare gjithë kjo situatë e Kosovës dhe qëndrimet e politikanëve të Tiranës zyrtare. Për konkretisht për reagimet e politikës në Shqipëri. Po, ne kemi parë mbështetjen e ofruar nga politikanët në Shqipëri, nga kryeministri Rama, nga presidenti Meta, po ashtu nga ministri i punëve të jashtme Gent Cakaj, i cili është parlamentari Ruçi, po. Të gjithë këta, kjo është mirë se ardhur, është një solidaritet ndërshtetëror, një kombëtar, për shkak që kur vjen puna të gjykata speciale, shqiptarët nuk duhet të sillen as si dy shtete, as si shumë parti, por si një këmbë. Dhe ky ka qenë mesazhi, cilin e kam përcjellur edhe solidariteti i djeshëm i krerave institucional në Shqipëri. Dhe kjo është pritur pozitivisht në Kosovë, sidomos nga partitë e krahut të luftës, për shkak që, siç e tham edhe në fillim, partitë Lidha Demokratike e Kosovës
lëvizave të vendosje janë duke u rezervuar në reagime dhe në fakt në heshtje duke mbështetur këtë proces gjyqësor të gjatë, i cili do t'i merë Kosovës shumë vite nga ardhmja, por gjithashtu do të thjedhë edhe një hije të shëmtuar edhe në të kaluar në saj. Dhe kjo është e vërteta, gjykata speciale nuk do të prodhoj vetëm efekte afatshkurtra politike, si që shkryua tash me vakumin institucional, por do të vë shumë pikpyetje edhe të paqartësi edhe mbi të kaluar në saj për rrugtimin në shtetë ndërtime, çlirimin nga Serbia, gjithashtu edhe në rrëmbëllaksimin e shtetësisë së Kosovës në të ardhmen. Faleminderit shumë zoti Ramadani edhe një herë për këtë intervistë në Radio Televizionin Ora. Faleminderit për ftesën shumë.